Çe, kur janë si gjoci dali tash asaj. Se del shumë afër. Ne vazhdojmë ta pastrojmë dhe gjelbrojmë gjithë Republikën e Kosovës. Sot me ditën ndërkombëtare të tokës, jemi në komunën e Rahovecit, ku së bashku me kryetarin e komunës, së bashku me dekan, profesor të universiteteve të ndryshme të Republikës Kosovës, nën përkraje të organizatave jo qeveritare për mbrojtjet mjedisi, si që është Let's Do It Kosova, Kaci, Reku dhe shumë organizata tjera. Gjithashtu së bashku me Policinë e Republikës Kosovës, Forcat e Sigurisë Kosovës dhe punëtorët e ndryshëm, duke përfshirë edhe ata shëndetësor, jemi mobilizuar për ta pastruar dhe për ta gjelbruar komunën e Rahovecit. Unë dua ta falenderoj kryetarin për gatishmërinë dhe për kushtimin e tij që ta pastrojë dhe gjelbroj gjithë komunën. Do të na ketë përkraje në çdo aktivitet të përbashkët i cili rrit cilësinë e jetës së qytetarëve dhe ndikon në mirëqenien e qytetarëve. Ne e kemi obligim që pasurinë shtetërore ta trajtojmë të bashkarisht. Andaj, jam shumë e lumtur që aktiviteti ynë po vazhdon dhe nuk do të ndalemi derisa ta pastrojmë dhe gjelbrojmë çdo cep të Republikës sonë. Ju përshini që ka aktivitete jashtëzakonisht me peshë dhe me mesazhet të qarta. Ne vazhdojmë me pastrimin e ambientit, ne do të vazhdojmë edhe për kushtimet tona do të jenë të fokusuara në mjediset gjelbruara dhe unë e shpall aksionin për pastrimin e ambient dhe gjelbrimin e mjedisit tonë edhe shpresoj që përkrahja direkte e Ministrisë së Planifikimit Hapsinor dhe Mjedisit nuk do të mungoj, siç nuk do të mungoj as bashkëpunimi dhe partneriteti me OJQ-t lokale, me nxënësit e shkollës dhe gjithë dashamirësit dhe mbrojtësit e mjedisit. Po ashtu edhe me organizatat jo qeveritare që janë nivelit qendror e që sot janë prezente këtu, po japin një kontribut të jashtëzakonshëm në pastrimin e ambientit dhe në gjelbrimin e mjedisit tonë që shpresojmë që do të jetë nga tani e tutje shumë më i bukur, shumë më i shëndetshëm dhe shumë më i mirë. Shoqëria civile ka vite që e kërkon në Kosovë, është pikërisht kjo që po ndodh sot këtu, një bashkëpunim, një bashkëveprim të gjithëve dhe do i ftoja të gjitha organizatat e shoqërisë civile që të bashkohen kësaj iniciative, të bashkohen këtij vullneti dhe përfundimisht ta bëjmë Kosovën ashtu siç e duan. Pra le të jetë dita e tokës si fillim iniciasje e tretë të gjithë neve, kashimi disi gjithësorë, sepse nëse ne vetë nuk kujdesemi atëherë, nuk kemi drejt presim as prej tjerve. Ja 1500 pemë të cilat do të mbilën në ditën e sotme në Rahovec, mirë po do jenë edhe mira e mira të tjera që do mbilën në tërë Kosovën. Në Rahovec është pastuar kjo deponi sot, do vazhdojt me kryetarën jemi dakordu që do vazhdojmë aktivitetin e deri sa, vetë vërtet arrim që përfundimisht mos të kemi deponi ilegale në biturinë e vëmë në Kosovë. Mirë po për këtë, por i theksoj nevojitet ndima